Përshëndetje miqtë mi, ju besoj e keni lexuar pyetjen që shkruhet gjithmonë në siglën tonë, e dim se çfarë konsumojmë dhe tashmë e keni kuptuar që jemi pjesë e hapësirës së konsumatorit. Jemi bërë një treshe fort tani me zonjën Tefta dhe me zotin Hajredin, ku besoj ju mësoni të doni të mësoni gjëra të reja nga ajo që do t'ju themi sot. Përshëndetje zoti Hajredin, faleminderit që je këtu. Është kënaqësi që jemi bashkë dhe që gjithmonë flasim për asortimentet e Stinës. Sot kemi zgjedhur ftojnë një kultur që është preferuar shpesh nga familjet shqiptare, apo jo, këtë mund ta themi. Po, ftoja është një kultur që është një ndër tre kulturat kryesore që bëjnë pjesë, që është molla, dardha dhe ftoja, janë një familje dhe janë shumë të njohura dhe të përdorshme, ndërkohë kanë gjetur dhe vend për sa i përket kultivimit. Në vendin ton ftoja ka gjetur shumë hapësirë. Kultivohet që nga zonat e ulta deri në ato të lartat, dhe për faktin që edhe në pjesën tjetër të kontinentit, do më thënë shkon deri në Skoci, në vendet larta, për një arsye të vetme, sepse që të frutifikoj, të lulzoj, të jetë ajo pema që ne në fakt njohim dhe e shohim, duhet pa tjetër të kaloj një periud prej minus 7 gradë Celsius gjatë periudës së dimrit. Pra kërkon një temperatur të ullët në një periud tjetës së vet. Po, në përgjithësi ftoj dhe këtu te ne është i kultivuar në të gjitha zonat, ndonë se verën e kërkon të nxehtë. Pra, në një farë periude ne jemi vëndi ku kemi verë të nxehtë, dimër kemi dhe shumë radhë dhe plotësojmë po këto kushte. Kushtet që kërkon ftoj, pra, për të rritur. Në fakt, si për nga vendorigjina është deti Kaspik, ose pjesa e Kaukazit, e zonës, thuaje, Turqi, Kazakistan, Azije, vogullë, Azije, largë. E tjerë. Do më thonë, në këto shtete, po kultivimet më të mëdha i ka në Iran dhe Irak, që ka gjetur, do më thonë, dhe... Ato përshtatë smërim më të madhe, po. Dhe, kryesisht, origjinë shumë lashtë, se është kjo këte, është një kultivar, jo, po është një ndër kultivarët më të hershëm, edhe ftoj është nga ato, po të krasëm nga këto kultura, për të marim nga mitologia, do më thonë ftoj, thuhet që u përdor një mol, do më thonë, i disë Eves dhe Adamit, në fakt e i ka që një ftua, për faktin sepse përshkruhet si një frut jo shumë i rregullt, po i verdhë, kështu sepse në fakt ftoj po ta shikojmë kështu nga paraqitja. Nuk është ai fruti, megjithëse këto qen kanë shumë të mirë. E po unë zgjolla tani pa. Shikoj, se ka dohet media me defekte. Janë gjithë gunga dhe nuk kanë fare pamje. Po, shumë e bukur. Po, ka ftoj që nuk kanë fare këtë pamje, do më ndojtoj që janë shumë të bukur, për arsye sepse janë si të deformuar, si me gunga, kanë një ngjyrje shile, të veshur me push, do më thënë nuk është e rregullt, nuk janë të pëlqyeshëm në pamjen e parë. Por, këto i paske bërë të mamë si që bëndin dikur, që këto i përbornin për t'i futur në arkë, për t'i uajtur, pa. Se i fusin në arkë të... Po, edhe në mes të robave, madje. Por aromë të mirë. Do më thënë, ato teori që sa po thatë, zoti Hajredin, zonja Tefta e hedhë poshtë, i ka zgjedhur ftojnë të bukur, i ka pastruar gjithë mirat. Në të vërtet, nuk është ai fruti i bukur që shikojmë ne, por është fruti pëlqyer për aromën, sepse kur e përdorim në një ambient shtëpie, po thuaj se i jep shumë aromë. Aroma e ftojt është e pas rëndësushme, nuk ka si ajo. Po, cilësit për të ruajtur në këto arkat i ka sepse kjo reziston shumë. Po, pra. Do më thënë, është frut rezistent. Nuk prishet shpejt, e kështu me radhë. Megjithëse ka dhe një formë për të mos u prishur shpejt. Cila është? Për e themi që tani. Që në kuptimin që ka një formë, duhet që të mos prishen shpejt, duhet i kalosh në diell, se tash i po më kujtoj që vërtet kjo mënyrë bëhi, do më thonë, mbaheshin në diell njëherë në fillim, tradicionale. Dhe këto fruta që mbaheshin në diell, këto nuk piqeshin shpejt, pra mbasi ishin këputur nga pema, mbaheshin me ngjyrë jeshile. Disa ditë në diell, me ngjyrë jeshile. Natyrisht, jeshile në të verdhë, jo ashtu të papjekur fare, jo papjekur fare, jeshile në të verdhë, që këshin filluar të fillojnë të zverdhë, dhe mbahen në diell, dhe po i mbajta në diell, nuk piqen shpejt. Pra nuk e thithin atë etilenin siç e thithin frutat tjerë. Po të lësh nuk e marrin menjëherë dhe zgjatet ajo. Fillon një gjatësia dhe shkon shumë përpara. Edhe kjo është frizuar edhe në teknologjinë e re, se folëm për një të vjetër. Po edhe në teknologjinë e re është frizuar për arsye se ftoj. Dhe teknologjia e re ka marrë shkas nga traditat. Me këtë aftësi që ka,
do më thënë, i fajnë në fillim në diell dhe pastaj i kalojnë në frigorifer dhe i ruajnë për gati 8 muaj. Afërsisht i ruajnë pa u prishur, pa psuar asgjë, do më thënë, dhe janë të pranishme në treg për një periudhë të gjatë të vitit. Si frut është i vjeshtë të sëvon. Do më thënë, ne kemi hyrë tani në periudhën e vjeshtës. Disa kultivarve të ftojt, por vazhdojnë ftojt mos jeti pjekur akoma dhe të kemi ftojt pa pjekur dhe në natyrë, do më thënë, në zonat e larta. Jam kurioze se nuk duat më kaloj kjo pyetje, tani me që folët dhe për temperaturat e këto. Është e vërtet ajo thënja që kur ftoj bën shumë prodhim, do kemi dimër të ftoj? Apo është një koincidencë? Jo, shiko, kjo është një përvojë që realizojnë vetë të kultivuesit, ose fermerët, po i quajmë me nesotën, kanë vrejtur këtë gjë, që e vrejnë vazhdimisht që kur frutat, po kjo ka ardhur një vit më parë. Do më thonë, që të prodhoj një pem në vitin që ti shikon prodhim, do të thotë që kemi pas një periudhë me dimra, me temperatura krejt normale që ato të lidhnin fruta, të bënin kopra, dhe në base ky cikël, që në fakt, po t'i shpegojmë tashit, dalim atit e meteorologia, që në fakt, çdo edhe moti ka një cikël përsëritje. Po, njëri ftohtë, njëri normal. Do më thonë ato janë fenomenet natyrës që një farë mase përsëriten. Edhe mund t'i koincidenca që... Fenomenet natyrës përsëriten edhe të pemët. Po. Pavarësisht se dora... Janë edhe një tregus, ndoshta. Pavarësisht, po, pavarësisht se vetë njeriu ndërhyn për të mos e quar pemën si një rëfyës për këtë. Do më thonë, kultivuesit punojnë në atë mënyrë që ajtë prodhojnë çdo vit dhe të harrohet kjo, sepse tash i ka mënyra, do më thonë, shkenca ka esur në atë mënyrë që... Për ta pasur më gjatë. Një vit bën e një vit zbën. Jo, një vit bën, një vit zbën, nuk është e përqyeshme. Pikërisht. Qoftë për fermerin, qoftë për... Duan prodhim do një vit. Do më gjithë kusht, në qoftë se do e kishte në atë oborin e vetë, njëftua, do deshte që çdo vit të kishte disa kokra për qoftë e vërë. Se në përgjithsi, duan të themi që në ato lulishtet ose në... Rreth shtëpisë e marrin në ftua, në kopshet, dhe tamam e linin një cep atje, që të mos pengonte këto teme të tjera, sepse në fakt rritet si një shkurre nga vetë natyra. Si struktur, pa. Dhe si pem, lije diku veç aty me qëllim që sepse do piqej më vonë, nuk do pengonte e kështu me radhë. Është një ndër pemët që shfrytëzohet, kuptohet vetë si frut, për cilën do flasim, po shfrytëzohet shumë dhe si në nënshartesë. Kjo shfrytëzohet shumë si në nënshartesë për dardhën. Kush është qëllimi? Duke e përdorur këtë për dardhën, na dalin dardhat më të mëdhaja, por ndërkohë marrim dardhat. Sepse mbi shartesat dhe dardhën, por ndërkohë i japim ato cilësi që frutat të jenë të mëdha, se ftojnë nga vetë natyra, është një frut i madh. Ka shumë kultivare dhe ftohtë. Tani sa do të pyesja? Ka shumë kultivare. Jo, para se dalim te kultivarët, unë kisha edhe një pyetje tjetër, sepse shpeshherë dëgjojmë shprehen ose në diskutime që bëjmë edhe me zonja të ndryshme, themi që ky është ftua i vendit, ky nuk është i vendit. Do të thotë që është i vendit, e themi sepse prodhohet krejtësisht nga kultivar vendas dhe pa ndërhyrje të tjera kimikata apo pesticide, çfarë janë ato element, të cilët bëjmë për një zhvillim më të me një hershëm, apo janë të vëndit sepse nuk ka asë një ndëryrje? Dhe ku e dalojmë këtë? Mund të dalojmë? Kultivarët e vëndit në përgjithsi kanë edhe në shartesën dhe mbi shartesën të njëtë, është ftua. Dhe a i ftoj i kultivarëve të vëndit në përgjithsi është jo frut i rumbullakët, është si me dhina, është i qëregullt. është i qëregullt. Ndërsa, kultivarët e ardhur, ose frutat që vinë nga jashtë, në përgjithsi, po ta marim këtë, pa dasho për të bëhatë ekspertin absolut për ta ditur që është kjo vërtet kështu si them. Ja, një shembull. Por për të dhënë një shembull. Në qoftë se e shikoni këtë, kjo ka tamam pamjen e një kokërmolle të rregullt. Pra, në fakt çfarë bëhet? Shpeshherë për të prodhuar fruta të rregullt, përdoren nënshartesa, moll ose dardh për të, me qëllim që frutat pastaj të mos jenë ato frutat me gunga të deformuar të prishur. Pra, ti kemi dhe estetikisht për tregun, pra nuk shumë. Dhe në përgjithësi, kultivarët që vinë nga jashtë, frutat që vinë nga jashtë, kanë lidhje me këto probleme të nënshartesave dhe të mënyrës se si trajtohet një kultivar apo një tjetër për të cilë ato frutat që do të tregu. Ka të bëjë elementi ndërhyrës këtu?
Është negativ në këtë aspekt? Jo, negativet, shiko. Shartimet janë çështje naturale. Shartimi është organik. Nuk kemi bërë gjë tjetër, veçse kemi marrë një pemë, kemi shartuar me një tjetër. Këtu nuk kemi më asnjë ndërhyrje për sa i përket ndryshimit të cilësisë të. Ajo mund të ndryshojë thjesht do piqet më shpejt, sepse kemi të bëjmë me një dardh që piqet më shpejt, pra ajo ndon shartesa, do piqet më ngadalë nëse ndon shartesa është më e vonshme kështu me radhë. Dhe ndryshon pak shijen, pak cilësinë. Së shiko. Dhe vetë ndon shartesa tani më. Fis tjetër gjë që i transmeton ftojt. Por vet ai e ruan atë që quhet njoftua, i cili në fillim është një rrudhës dhe nuk mund të Do ta themi pse-in. Është një rrugë. Do ta themi dhe pse-in, cili është ai element që e bën. Praf, vet ftojnë e ruan cilësinë. Por kur bën këto në shartesa, kur bën këto shartime të kryqëzuara me dardh në moll, ai nuk e ka këtë, prandaj e përmenda unë këtë. Nuk e ka më këtë rrusën dhe mund të konsumohen si të freset, mjafton të kenë arritur pjekjen dhe i pret edhe pritën bile. Sepse nuk e ka dhe vetë dardha një gjë të tillë, prandaj nuk e ka apo jo. Po tani vetit nga këto në shartesa që thatë ju, cilësitë vetit ndryshojnë të ftojë si frut? Jo, vetëm ndryshon ajo që ne quajmë momenti i parë, ajo që ne që folëm që ka një përmbajtje të lartë tanine dhe acidi që të djelën, të rrudhgojën, është rrudhës, dhe këto duke i bërë me nënshartesat i hiqen këto aftësi, po ndërko përmbajtja lëmë dhe ushqyse në përgjithësi, nuk është se ndryshon përmbajtja, sepse edhe mbi shartesa, i imponon nënshartesës marrën e elementve që do ajo vetë. Pra ka një harmoni. Në qovë se nuk do kishte një harmoni, nuk do funksiononte. Pra ndaj nuk duhet ta kemi shumë atë shprehin tabu i vendit, jo i vendit. Megjithëse ne jemi çikesnik të prodhimeve të vendit. Në përgjithësi, prodhimet e vendit kërkojnë një rrugë më të gjatë dhe duhet të konsumohen në pjekje të vonë, domethënë duhet të ruhen. Të ri e lirë në pjekje. Të ri në pemë gjatë. Pikërisht. Dhe të mos shkëputet derisa të piqen të vendit. Kurse kultivarët e tjerë që vijnë nga jashtë që janë të trajtuar në mënyrën pak a shumë siç e thash unë, që mund ke dhe probleme të tjera, në përgjithësi janë më të përdorshëm, më shpejt dhe nuk kanë atë aftësinë rrudhëse që jepet në fillim në gojë. Tani flasim pak për cilësitë e ftojtë, domethënë në përmbajtje, se pas kemi qenë në një mendje. Po, në një mendje, domethënë ta marrim në tërësi tash, që në brëndësi të tullit, farzat edhe lëkurën. Okej. Shiko, ftojtë në fakt nuk është ai fruti i përdorshëm masivisht ose siç përdoret dardha dhe molla. Edhe pse njihet shumë, po, edhe pse. Por në fakt po kjo nuk do të thotë që cilësitë e tij nuk ka vlera për të përdorur. Dhe në fakt ftoj duhet të përdoret. Un bile do të këshilloja që ftoj përdoret pak, duhet të përdoret akoma edhe më shumë. Duhet stimulohet që të përdoret për aftësitë dhe për vlerat që ka. Dhe në fakt përsa i përket vlerave, është një ndër frutat të cilët ka pothuajse grupin e vitaminave B e ka të gjithin që nga B1-shi deri te B9-ta është i pranishëm përveç përmbajtjes së lartë të vitaminës C. Tani jemi mësuar themi që të gjithë kanë vitaminë C. Më kupton? Por dhe tek ftoj i kemi grupin e vitaminave B që vërtiten nga B1-shi duke filluar me 2% nevojave ditore e deri te B9-ta që ka diku te 4-5% nevojave ditore. Pra i kemi këto vitamina që janë shumë të rëndësishme për sa i përket problemeve kardiovaskulare, nëse kemi parasysh se kemi. Pavarësisht nga mënyra se si e konsumojmë. Jo, mënyra e konsumimit është tjetër se si e marrim vitaminat. Është krejt tjetër. Do ta them. Ndërsa vitaminë C kemi diku te 20% nevojave ditore. Nuk është pak. Por ama kemi këtu edhe përmbajtje të sheqernave, të karbohidratave, fibrave. Pra, vet ftoj nuk është i përdorshëm për ato cilësitë negative të përdorimit të parë. Për shembull, ftoj cilësitë negative kush është, po pritet me vështirësi më. Të lodh duke pra, prerë. Nuk është as praktik. Qoftë nuk është. Si ha mollën për shembull, qoftë edhe për kaç, domethënë, ja më lere tash se kush përtojm. Kush rie, po, e kemi nga një këtë. Kush rie prek këtë. Sistemi për shegën, kokër më kokër, o bo, kush rie qëro. Mund t'i kesh dhe në shtëpi dhe për ton ta presish. Po. Por në fakt, realisht duhet që të unë do të këshilloja që të përdoret. Dhe ka dy mënyra përdorimi. Po. Dhe më thënë se kalova nga vlerat, e? Po, po, në vlerë janë dhe këllo. Vlerë, dhe më thënë në vlerë. Dy mënyra përdorimi. E fresta mund tjetë e vështirë për të bë, për të përdoru, për këtë që thash, se ti se pret derisa të piqet në shpije, se do ditë të piqet. Pikërisht. Që të vinë atë konsistencë që ta marrësh ti dhe ta hash lirshëm, atëherë du t'i drejtohemi gatimit.
Po. Nuk mund ta mendoni se në vendet e kultivimit se çfarë përdorimi ka në gati. Domethënë është masivisht i përdorur. Po është i përdorur në të gjitha format. Po. Është i përdorur. Tani për çfarë? Folëm për këto përmbajtjen e vitaminave, sheqerit dhe karbohidrateve. Mos harrojmë se këtu kemi përmbajtje hekuri, kemi përmbajtje kalciumi, kemi edhe përmbajtje magneziumi. Këtë të tjerët kemi thënë kemi mangane, kemi këtë, po shikoj mos harrojmë se këtu kemi disa elemente më shumë se sa të tjerët, sidomos në kalcium, në hekur dhe në magnez, që janë në fakt të bashkuara këto me vitaminën C. Jan antioksidant dhe antiinflamator shumë të fuqishëm. Aq më tepër në të stin që jemi ne. Tu teftoj dhe po ti marrim pastaj te gatimi, cilësitë e tij do të shumë fishoheshin. Do shtoheshin. Qoftë kripur ose të ëmbël, ëh? Flasim edhe për këtë. Qoftë kripur ose të ëmbël. Sigurisht. Se përdorim dhe te mishi. Te mishrat po. Sidomos te mishin e gjallët. Mirë, me që përmendet të ëmbël, po përmendim të ëmbël në fillim. Ja, ku e ka bërë rastin konkret? Kemi bërë një komposto. Që po nga thjesht fare, po. Sigur e kemi dhënë këtu, po. Se e ka kombinuar zonja Tefta me kanellë, me energjike. Me pak menta. Kjo është vërtet i përdorshëm, sidomos në këtë mënyrë përdorimi, përsa e përket për ne. Unë kam vretje se nuk përdoret në gatim. Por, për që për të ëmbël, dua të them që origjina e fjalës marmalat rrjet nga ftoj. Do më thënë. Në që se ne themi sot marmalata, do me thonë në portugalisht i thonë marmelo, i thonë ftoj, dhe në fakt nënkuptojmë ftoj. Ftoj. Gjithë kush do thoshtë të një nënzoret e marmelata, asë kemi komu marmelata. Jo, jo, ashtë fush. Se është dishta e shkuar. Kam visa që vazhdojnë të bëjnë. Po. Dhe prove. Ti mund të bësh marmelat molle se të pëlqenë, se bëhet më letë. Po. Por po të ishtojsh pak ftoa, do ishte ideale. Po, kemi bërë. Edhe komposto kemi bërë dhe me ftoa dhe me mollë. Pra, në qovë se dë bëje këtë kombinim, do ishte shumë më mirë, sepse do rrisje dhe vlera, do rrisje shirë, sepse përmbajtja vlerave i ka më të lartë se sa të mollës në fa. Po të vim për te vlerë të shise. Po qëfar bën molla që e bën këtë kaq të shishme, kaq të mirë? Ja të themun qëfar bën molla. Qëfar i e pëftojt? Jo, ndryshime. Po. Jo, ndryshimi. Jo, ndryferencë, ndryshimi. Po. Jo, te molla gjem fibra i gjem në frut. Fibrat të nevojshme për organizmin, që janë përgjegjëse për kolesterolin dhe për yndyrnat, ndërsa këtu fibrat që ka molla i gjejmë te gjethja e ftojtë. Domethënë këtu është një ndryshim. Si gjethja shumë i vogël, edhe përdoret gjethja. Po. Prandaj, për të gjithë ata që kanë probleme me kolesterolin, mund të marrin gjethje ftojtë dhe të përdorin si çaj. Domethënë, këshill shumë e mirë kjo. Fibrat, pektin, ndodhen, në fakt, ndodhen të gjethet e ftojt, në sasi shumë të lartë, ndodhen të gjethet dhe jo të frutin. Ndërsa të mollaj, i kemi të fruti i mollës, i kemi fibrat, pektin. Pra në këshilohet që molla të përdoret më shumë, edhe prandaj përdoret dhe më shumë, edhe ndërko prandaj përdoret dhe në para ushqimit. E bën atë dhe prim molla, si kur se kemi thënë dhe për urmat, po të alëm me ftojnë bashkë, edhe vazhdo më bëjt pjekja më shpejt? Po, në përgjithë si më rrë pjekje teknike. Tani kemi një këshilë për ruajtjen. Këshila është që ftoj nuk linjet me frutat e tjerë. Duhet lënë më për arsye sepse ftoj ju jep të gjithëve aromën e vetë. Edhe kështu që është dominant. Është dominant. Në këtë rast. Kjo është madje nuk do shkencë, është shumë praktike se ndihet. Praktike nga përvoja, po. Sa po e përmendëm që përdoret për aromën. Domethënë, po ta lësh ftojmë me këto, do ik aroma në këto të tjera. Tani e mira është ta konsumojmë me lëkurë, pastaj dalin pak vetë farzat që ta zonja Tefta. Patjetër. Në përgjithësi lëkura e ftojtë largohet, por nuk largohet kur e heqin, largohet. Domethënë e heqin, e çarojnë. Po. Ndonë se për të gjithë ata që kanë mundësi të përdorin, duhet të përdorin. Pra është mirë të përdorin. Është mirë të përdorin. Kjo përdorin në një fazë kur ftojnë e ke i lënë deri në te pjekje, që ka filluar disi kafë të marra i tullit. Se ndryshe të ngecë të fytit. Ndryshe pastaj ka probleme. Kurse, përse i përket përdorimit për lëkurës, bashkë me lëkurën, përdorin në gatime. Jashtë zakonisht. Po e zonja Tefta ka më përgjithë shurupin e kompostos, e hodhi dhe pjesën e lëvorës, të farave, edhe pastaj. Por në përgjithësi këto përdoren në gatime, përdoren në feta dhe piqen, po bashkë me lëkurën, ndonë se pritet pak lëkura anash për të mos u rrodhosur. Po. Ftojnë e pjekur në fakte e njohin. E fusim për të pjekur. Sa kam mësuar unë të kuzhinë? Pse këtu ke mësuar apo i ke ditur?
kam mësuar. Ka marr informacion shumë. Këto të kuzhinë si kam mësuar këtu. Kur e pjekim, po e ke zbatuar në shtëpi pa. Kur e pjekim e gryem këtu, e gryem, edhe heqim ato fazën në mënyrë që ta mbushim, ëh, se edhe mund të piqet kështu. Po, edhe kështu. Siç është. Po. Edhe e mbushim për shume me pak sheqer ose mund të fusim ara, mund të fusim bajame, kanelën. Pastaj e vendosim e presim pak të pjesën e fundit në mënyrë që të ri me bazë, të ketë një bazë, pastaj me një shufër të hollë e shpojmë në mënyrë që mos i iki kjo, sipa lëkura. Edhe pjekja aty në brëndësi. Në mënyrë që të piqet. Po në fakt shijohet me lupë. Ftojnë e pjekur e kemi përdorur gjithmonë, është përdorur. Jo vetëm kaq, po mund të bëjmë edhe salcë me ftojnë. Un kam shumë gjëra për të thënë, po ju vazhdoni në tuaj. Jo, në fakt, për sa i përket traditës, ne folëm për përmbajtjen. Dhe pak shumë e tham. Tani un do isha bashkë me ty në një kërkesë që kush na dëgjon? Po. Ta fus në kuzhinë në gatim. Po. Sa më shumë. Pra ftoj, meqense nuk përdoret si i freskët. Është problem për të përdorur. Përdoret më pak. Ftoj le të blihet dhe të përdoret në gatim. Po. Përveç reçelit, marmalatos, kompostos, në gatim që ne mund ta bëjmë, e gatuajmë te mishi, madje e gatuajmë në fet në pjesë të mishit, por e gatuajmë e bëjmë edhe salcë. Çdo të thotë salcë. Salcë do shoqërosh mishin pastaj me salcë. E pjekim dhe tullin e marrim, që është pure, dhe e bëjmë salcë, pastaj ka elemente të tjerë që do t'i shtohen për të shoqëruar dhe mishin. Megjithatë, do ishte një kërkesë nga tradita, domethënë, duke ju referuar dhe atij saçit të famshëm, për shembull në zonat e jugut është përdorur gjithmonë ftoj i pjekur apo. Dhe ne e kemi bërë dhe në mënyra të ndryshme. Po juve, edhe ju edhe atje kaftoni, duhet të përdorni. Ne përdorim të pjekur, natyrisht i pjekur përdoret dhe në zonat tona, është për faktin se nuk arrin asnjëherë të bëj atë pjekjen e plotë. E plot, kështu që pra është një mënyrë, pra pjekja ka qenë një mënyrë. Po shiko, dikush do pyese kaq shumë po kërkon që të hyjë në kuzhinë. Një ndër arsyet më të mëdha është se të gjithë ato vende që përdorin yndyrna tepërta kanë në kuzhinë ftoj. Po. Pra, i neutralizon në qoftë se do. Shikon, nuk mund t'i privosh vetes të ushqyrit me yndyrna. Pra, si par orën na kanë ikur minutat sot si asnjëherë tjetër. Ta mbaroj këtë fjalë. E mbaroj fjalën vetëm fjalën. Pra, ftoj duhet të përdoret kur të mos privosh veten nga të ushqyrit me yndyrna, nga të ushqyrit me gatim e mishi, nga këtë lloj ushqimi nuk do ta privosh veten. Përdore gatimin me ftoj dhe do kesh eliminuar nga kesën e tepërt e yndyrës. Këshilla më e mirë. Shumë faleminderit zoti Hajredim. Duke se do bëjmë një emision tjetër për ftojnë, se nuk i tham të gjitha. Duhet, ha? Ngelen. Po, ngelen shumë gjëra. Megjithatë, në visa të dashura ne do kemi edhe takime të tjera. Mos u mërzitni, sepse gjithmonë do jemi prezente me këshillat e duhura për ju.